has clearly gone too far. And it's not about because kjo dhunë ka kaluar masën. Këtu zgjedhja është mjaft e qartë. A doni një Kosovë demokratike apo jo? Antarët e parlamentit, stafi, policia, qartazi e kanë bërë zgjedhjen e tyre. Ata duan një Kosovë demokratike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë investuar 16 vitet e fundit duke ndihmuar popullin e Kosovës që të krijojë një vend ku mund të zgjedhin liderët e tyre nga kutitë e votimit e jo mbi dhunën e armët. Ne do të vazhdojmë të mbështesim demokracinë në Kosovë, një kuvend që funksionon normalisht dhe popullin e Kosovës. Është direkt sulm ndaj deputetëve të dhe institucioneve dhe qeverisë në kuvendin e Kosovës, veprime jo vetëm se nuk janë demokratike, por rreth kësaj definitivisht janë veprime kriminale. Kjo mbledhje e dy subjekteve, ose në fakt tri subjekteve të koalicionit të pushtetit, e cila po mbahet në një sall, në një skut të kuvendit të Republikës Kosovës, as nuk është seancë e as nuk është legjitime. Kosova është ndasat, është ndarë në ata që janë për zajednicën, për me dhonë teritorin e Kosovës, pra në ata që janë status neutral, që nuk ju bënë për shtypje qka indohë Kosovës, e që janë partit politike PDK, LDK me partner të tyre.